rikthehemi në studio pas inserti shumë interesant, në fakt që kishte të bënte me gërshetat edhe me këtë detaj shumë të lezetshëm, në fakt që gotat e kanë shumë qejf, sidomos kohët e fundit, dhe në fakt që më kohët ne në këtë program flasim shpesh për trende që janë aktuale, edhe në mënyrë që edhe gotat apo edhe gratë, apo edhe çunat fakt që na ndjekin që kanë qejf bën gërsheta, pse jo, mund të iluminohen nga Cezere që është tashmë këtu me mua. Hi. Merhaba. Merhaba xhanëm. Është kjo xhanëm tani domethënë në shqip çfarë është? Xhanëm shpirt. Po, nuk e kemi si Shqipën që aq i fort, aq i afër, po. Lal. Si lal. Gjanëm, gjanëm. Nuk do të vakur nëse lal është term jugor apo verior, po këto janë detaje shqiptareske që ti ndoshta andi nga djarë bakëri nuk i dita, ma. Kështu që do flasim për gërsheta. Po. Do flasim për gërsheta sot edhe për detaje që njerëzit ndoshta nuk i dinë akoma. Unë se zërë që thua ti. Po kam qenë shumë i vogël, vitet 95-96, më bështë, kam qenë 5-6 vjeç. Doli kjo korona atëherë, po jo koronavirusi, korona ka qenë këtare. Ishte një gocë me ngjyrë shumë e famshme në Amerikë, jo? Ka pasur hite edhe me DJ Bobo këndonte. Për 25 vjeç, nëse nuk e njeh. Edhe kishte gërsheta shumë të gjata, edhe në Shqipëri u bën ramë atëherë, gjithë gocat donin të vinin gërsheta, edhe lodhesh në shkretat ja bënin njëra tjetrës, po se dilim nga asnjëra aq bukur saçi dilnin kësaj koronës, si un po thoja. Dërgo pak më tepër proposa sa që pam në insert. Do të di pak më tepër rreth si fillim, do të di sa lloje modelesh gërshetash ka. Se njerëzit kur i thua gërsheta kanë tendencën thonë, "Okej, flokët që ke i bën gërsheta", por në fakt ka shumë më tepër se kaq, po. Ka disa lloj që përzihet bashkë me extensionat ose disa ngjyrat e flokët që janë falso, edhe bashkohet me flokën tënd, janë ka disa. Mbini 15-20 të ndryshme modele ka. Pastaj vetëm me flokën tënd mund ta bësh edhe 50 modele, sa ka shumë të ndryshme. Në flokun tim thua? Flokët që si jo, po. Po për shembull, ja, më shet se më lindi një pyetje. E zëm se një gocë për shembull, një ditë në nga marsi kur ne u futëm gjithë nëpër shtëpi se ra koronavirusi edhe në karantinë sa ne këtej, si shumë djem që unë jo, kjo goca mori atë makinën e rrojes dhe tha, po ja, fusi çet me flokëve se unë jam më regjeneroj të flokë. Dhe tani mund t'i ketë sauna ajo për shembull. Dhe thotë, wow, ky Cezeri mire ka dua gësheta. Ai bën dot ajo për shembull me flokë kaq shkurtër? Nuk e bën dot ajo. Se s'kan ku kapen. S'ka të ku të kapesh, as extension nuk bëhet. Sa do të jetë gjatësia e flokëve që të gjatësia e flokë në pak 20 cm, në pak 20 cm që deri këtu mund të bëj çdo lloj pastaj. Nëse ke deri këtu paktën mund të bashkosh me disa ngjyra verës që kalua. Ka dalë pak a shumë si mod në Shqipëri u qarkullet dhe ka bërë gjithë gërshetat, edhe gërshetat me ngjyra i themina, me ngjyrat roz, blu, ose që ngjyra e ka qef, jeshile, e kam bërë gjithë. Disa lloj gërsheta që janë një, dy, katër copë që të bëjnë atë. Si kurit peshku i themin, ja? Pak e shumë po, pak e shumë po. Sa atë e ka, ajo peshku që thua ti, janë dy, po, janë dy që e hapet, një gërshër të hapu. Si thonë ti modelit në turqisht, kurit peshku? Balëk sërte, po. Balëk sërte? Balëk sërte. Sale zeshë, balëk sërte. Unë nuk e dija që ju edhe shqiptarët e përdorën këtë fjallën. Kuris peshku? Edhe në Turqi, kuris peshku, janë balëk sërte. Si që të kam thënë në fillim të këti programi në puntatën e parë, Turqia 500 vjetë në edhe në la me të mira. Kështu që sigurisht që kemi shumë gjerë për bashta. Shumë gjerë. Gjdo ditë akoma po mësoj që më vërtet ka akoma shumë gjerë për bashkë. Pa tjetër, Mirë, Cezer, në fakt më vjen mirë që përmendë gërshetat me shumë ngjyra. Unë kam pasur më re për shembull vjet në verë nuk para dilim shpesh, u par vjet. Roza Lati për shembull që kam parë në një nga ambientet e klubeve, ka pasur shumë gërsheta në kokë. Edhe jo vetëm që kishte shumë gërsheta, por ka pasur edhe një lloj kapje kështu të lezeshme i topi madh. Edhe ka pasur shumë goca në fakt që bënin këtë gjë. Që bënin gërsheta dhe i kapnin këtu lart, domethënë. Pasi e ka bërë Roza, ka filluar Shqipëria mbot gjithë gocat pak a shumë. Po është shumë e lezeshme, më pëlqen shumë. Ato lloj gërshetat më shumë gocat edhe përdorin kur ikën në plazh. Sepse janë shumë e rahat. Në plazh, po. Në fakt këtu në Shqipëri nuk ka, por në Turqi e ditë që janë resortat shumë të mira dhe shumë të mëdhaja, edhe gjithë kanë një perukier. Edhe unë shumë për para një kohë kisha punua atë të një resort në Antalya. Edhe atje pak a shumë gjithë klientera, i themë klientë hotelit, gosa që vinë, gjithë e bëjnë gërshet. Asë nuk e përdor hapur se futet në det, del. Edhe atje e përdorim shumë këta gërshetat që janë në ngjyra. Por kur e lajnë kokën këto, nuk i prishen gërshetat? Jo, jo, nuk e prishen. Po si ka mundësi? Absolutisht. Edhe ma mire është, kur bën gërshetën edhe futesh në ujë,
kur dele dhe thatë floku, është pak a shumë si spray bëhat, sepse ujë kripur është i fort. E ty të manat të formën, pasi hapat e kërshërën, bëhat një kaqurel shumë i mëdhaja, shumë bukur. Interesante shumë. Mirë, do të di pak, sa kohë të merë ty si parukjerë që t'ja bësh një kokë, do me thënë, sa të merë? Ashtu si që e ka për rozalate, atë e gërshetet vogla, atë donë, unë them një ditë, një ditë e do pa tjetër. Nëse pa të më katë... Një ditë të rëdhë? Po, po, një ditë pëllotë. Pëllotë një 12 ora, jo, do pa tjetër. Nëse bënë një më 4 veta, më 5 veta, atër e mbaron edhe më shpetë. Po, kur bënë një veta, jo, një ditë ose 2 ditë, farë... Përse ta një këto kështetat nuk janë të gatshme? Ato janë, shko si është ato. Ashtë flokët tënë, rozalatë, për shumë e ka deri këto. Flokët original, edhe flokët... Fake. A, gësheton një atë tjetërën. Bashkohat edhe mbaron. Pa ato të fake-at, ato të false, janë gjatë si pas taj varet si do të kemë. Nuk është se është me letë marrësh, për shumë, këtë vësh një paruke me gësheta? Shumë shkurte. Nuk e kishin menduar në njerë të këtë. Jo, akoma nuk e egziston atë paruke. E, s'kam parë. Asun s'kam parë. Asun s'kam parë. Po ma mirë është originale. Sigurisht. Dela koma më original. Sigurisht. Mirë, dhe të godi që ka më te përret, thamë që kjo është një nga modelet, kjo si roza që ka pasur para dhe vitesh, me të gërshetat e në dhaja. Edhe gërshetat nuk është vetëm për verë, që ti ikë është në plajsh vetëm të përdorësh në plajsh është për ditë. Për dimër për shumë të mbajnë grotë? Gërshetat, jo. Po ma mirë, edhe... Më shumë Amerikanët edhe Italianët, nëse i ke vënëra, nëse i ke parë Italianët, më shumë e përdorën, gërshetat kur bëhet nuse. Shishi. Të nuset e përdorën më shumë. Një alfa kemi dhe shumë foto që përshojmë në LED, ka një nuse me gërshet. Po mirë, këj gërshet e shë qikë më këshu? Janë më gërshetet të hapura, me është tamam për nuset. Edhe është stiluar, po edhe shumë natural. Dhe më thënë, ja, këtu janë gëshetat që po qistim. Beyoncé është kjo? Kjo... Si Beyoncé është kjo? Jo, më duket. Jo? Ajo ishte, në thonë nga regjia. Mirë. Tani, okej, thuet që këto modelet e nuseve zakonisht, për shumë këtë që përshojmë tani, ose modelet e tjera flokësh për nuse, ne në fakt parës dhe njësim programin me Sezerin, po më toshe Sezerin, që ne në Shqiptarë dhe kanë një qikë, nuset Shqiptarë duan të bëgjë modelet të mëdha, me lake, me një baluke këshue, një qikë të hapura këteje, me volume, sa ande këteje. Për gërshetat e nuseve, nuk edhim se kam të gjuar, thonë që janë të bashkosh atë gërshetën me stilimin e flokët. Atë duhet të bashkohet pa tjetër. Se nuk mund të bësh, oke, bërë një gërshet. Ose vetëm dy gërsheta. Jo, duhet të stiluar edhe pak përzirë në flokët në vetë. Një model të qregull, për shembu, mund të përdorësh. Qregull, por jo edhe atë shumë. Si me ndojmë qëra e gullë. Mirë, Cezer, do të të pisim një shka tjetër. Do të pisim për këtë prejardjen e gërshetit, se unë kam lexuar një qikë që të thua ti më për para. Plus fakti që kam shoqe mjaftushëm. Tani, dy janë mundësit se si lindi gërshetit e mamë. Ose ka lindur në fshat, që gocat dhe vëthën në fshat, thjesht për të... Për që në mërë hatë me floko, ti kapnin këtë gjën... Kapnin gjëra kotë. Ato që janë me njërë, i kanë flokët shumë të ashpra dhe i kanë shumë të dëndura, shumë kaqurel dhe shumë të ashpra. Edhe thonë që për të evituar gjitha të fryrje në madhe që i bëhet, bëni ngërsheta. Bëni ngërsheta. Edhe... E bëjnë edhe ngërshet, e bëjnë edhe extension. Por shambull, e kam parë disa, kur ishte 2015 e Miss Shpria, kur u bë në Shkodër, kishte edhe disa zezaka që e pash, ato... Diri këtu të bali, e ka pas extension. Extension me qepje, i theme. Me qepje, po. Nga omi kembo, di bëna dhe shumë. E ka pas në gjdo vend. Në gjdo vend. Ka nga omi kembo, ta foto në fakt që duket në pasarel, edhe jo në pasarel, në këto red carpet, në tapet kuqë ku ka qenë eftuar, që i del një sidi përripi këtu, që është ka qepje që thua ti. Po, pra. Mirë, se zërë një pyjtje tjetër, që kanë gocat, po edhe unë rrasin konkret. Unë për shumë, nëse Do me të zhësho që imja që unë dalë, nëse ka bërë gërshet, kërë e nxenjë këtë janë, nuk e dipë se së më përqenë fare, po kjo që të rrështë që e gustosh. Ashtë në sekundë kam parë dhe gota që kanë gërsheta, po nxenjë shumë seksi. Do me të zhënë, pyetja jemi për ty është në syrin e një parukjeri.
një gocë me një gërshet tipik të kapu këtu poshtë, ose këte anash. A duket seksi? A më do vishat seksi për e dalë në një dark romantike me të stanë të kuq? Se unë nuk e shofë shumë këshu. Të një gërsheta, kush duket më seksi. Gërsheta, të një fjallore nuk e përdor do të fjallore të tamam. Se? Me zbut, po koka vogël. Kokat vogla. Gocat, për shumë, kur bëjnë... Vajtët në kokë të vogël. Bravo. Kur bëjnë të dy gërshetat, po dy anash, jo vetëm një që vjen këtë të hopa. A i një që atë më vjen të shkull. Ajo, edhe, më gërë, që po, kur bëjnë të dy, ajo po, ajo në gjënë shumë seksi edhe shumë e bukur. Okej. Ne, edhe këto që janë shumë të vogla, seksi janë, po ta vëshë. Ato të vogla. Që i hedi këshu anash gjitha, për shumë. Po, po tjetë flok gjatë. E së shkurta. Po mirë, i vëmë extension, a i vëkshu të gjatë. Po, po, po. Mirë, okej, në fakt, pak më pare prekëm këtë tematikën e të larës së flokve. Në fakt, me sa po kuptoj, gërshetat në mas, si këto që po flasin, po edhe rastat për shëmbut, që kam pas bërë më përpara e hipit, po edhe tani ka njerë si i bëjnë. E ke pashtë rastat kushen? Rasta quen, nuk shu e quen neve, rasta që janë ato flokët që si të djegura, të përzhitura, këllin se qarë. Dhe thuhet që në fakt janë shumë të rete për të lardhe ato, ose t'jesht nuk i lanë kure dhe bënë më të bukra me kalimin e kohës. Po, për faktin që po thuhet që gërshetat është kolaj për t'i lardhe dhe nuk e probleme asë në detë, asë në këllin. Ka në produkt të veçantë që të përdorë për gërsheta në veçantë ti, apo? Që bashkohet, ato duhet përdoret pa tjetër edhe për rënjën, për lukurën. Disa ampullat, edhe vaj. Qar vaj? Kjo mund tjetër edhe vaj kokosi. Vaj kokosi, që vaj ulliri. Mund të përdorim po nga darka, që ta përdori, deri në mëngjes, pësa ato gërshetat janë nga që shumë vogla, ka edhe mund si tërheqjen, edhe mund të skuqet mund të edhe mbi koka nga thatë tjasë edhe futesh të ujë kripur ose nëse është në verë atërët thatë akoma më shumë pra ndë duhet përdorat e disa vajrët e disa produktet kjo është ka në i këshu një trend interesant në lidhje me këso kapset e gërshetave se për shumbull kam parë këshu që kur i mbarojnë së bëri mund i kapin me këshu me klasikët në pogla për shumull me njyra njyra ose ka këshu që i ven zbukurie të voglet, po, edhe ato lasticet voglet që më njyra, njyra mund të bësh, ajo varet pastaj, si do ketë ajo stil në vetë, se mund të përdoret, janë gërsheri është natural, okej, një njyra, po mund të bashkohet me disa gjerat. Bukur. Atëherë për ta përmbyllur, sigurisht që këtë emision është tër Shqipëria, kështu që gocat në Shqipëri nuk janë gjithë të pasura, ka edhe goca që janë të varfra ose të varfra, s'pëlqen fare kjo fjalë, po që nuk kanë mundësi ekonomike sa kanë këto të tjera që harxojnë lekët për flokë, bëjnë mirë gjithsesi sepse kujdesi për veten është tetë i rëndësishëm. Dhe pyetja ime është, a mendoni që ky lloj modeli flokësh, pra gërshetat në masë, shumë gërsheta apo qoftë këto që po shohim të nuseve, janë të përballueshme për të gjithë sepse dhe mirëmbajtja e flokëve ka të bëjë shumë që po themi, ëh. Se vaj kokosi për shembull një gocë në kudion, në një fshat të Shqipërisë. Gërshetat nuk është se do përdoren gjithkohës. Maksimumi që mund ta përdor është një muaj maksimumi. Duhen hequr pastaj ato. Patjetër që duhet të heqen sepse nuk janë edhe aq të shëndetshëm. Pse? Nuk janë shëndetshëm, ato janë për mua është vetëm për zbukuri. Maksimumi një javë ose dy javë mund të përdorësh kur të shkosh me pushime ose keni rast. Sa më shkon dërmi thua ti, një fundjavë dërmi atje. Sa për një dërmi, një dy foto kështu. Po, po, po. Aq, aq. Për mua është aq se në vërtet do s'do të kapot të kput flokët. Një fije gërsheti kam bërë, kam provuar vet, kështu që e di. Patjetër, patjetër. Një fije gërsheti çfarë çmimi ka zakonisht? Ti e fiksuar pas çmimit. Pastaj ndoshta të gabim po. Do bash për rrugë. Njerëzit janë interesuar. Po gjithë nëse ti ke dëshirë të mos më thuar, s'ka problem. Po do të hapes salon, s'ka gjë. Jo, më jo, do ta kalon. Po se nga që janë shumë fije, kupton edhe bëm kurioz të. Sa lekë harxojnë këto? Si kam thënë, 12 orë. Të merë kohë, ka që edhe merë 2 ditë. Sa gërsheta mund t'jenë në kokën e një vajze me kokë mesatare? Mesatare. 120 po një. 120 vare sa të vogla e bënë, sa si e madhe e bënë. Po 100 njerë po, 100-150. Ke patur një rast në salon që t'ka ardhur një kliente që ka kërkuar një model ekstrem gërshetash? Që ka dhe gjithonat e duat barda, gjithonat e duat blu, të tjerët e duat roz? E kam bërë vjetë, në fakt gjithdo verë. E bëjmë ato gërshetat që janë me gjyrat e ndryshme, po jo këtë voglat që po flasëm. Se këtë nuk funksionon në salon tim. Nuk e bëjmë, sepse do s'do
ato do dëmtoj flokët edhe e përkthet keq pastaj. Edhe kur e bëjmë në këtë gjë, e shpegojmë. Maksimum një javë. Pas një javë, të lutem duhet të heqësh patjetër. Se më ndryshe, miku flokët. Mirë shumë, në fakt, nga jo që folëm sot, morën vesh që gëshetat janë in, është trendi momentit, ka qenë në fatë dhe para ca kohësh, po duket sikur janë këto trendet që gjithkohës rikthehen edhe nuk është se ikin ndonjëherë. Plane për t'ikur në dërmis, besoj se kanë dynjaja këto kohë, se po vjen dhjetori, edhe pse kanë parë tani Instagram që shkojnë shpesh në fakt. Shkojnë. Da akoma ka. Kështu që shkonin në dërmi, një gëshet special, një, domethënë mbi 100 copë është e sigurt, edhe me sa po flisim me Cezerin, sa varion çmimi zakonisht që shkon? 300 euro e lart shkon ajo. Që ta bësh kokën bukur. Mund të bësh dhe vetëm njëti. Jo, po, ashtu s'është një gjë e lezeshme shumë. Të zë falenderoj shumë që erdhe sot. Faleminderit këto. Do kemi të premten prapë, të flasim për një tjetër temë kam përshtypje. Edhe deri atëherë do i themi njerëz të kalojnë një ditë sa më të bukur, se vjen fundjava dunjas. Ti të shtit punon shtun diel me sa diun. Të dielën jo. Ai po pushim të dielën. Deri në të shtunën. Jam gjithë kohës super cool. Kështu gjive që keni plane për të kreur të djerëve të Cezeri, nuk e bëni dot, po shkojnë që të shtunën edhe musulanit të djelën.